Afro 1.5 miliard euro investime të huaja në një vit nuk janë të mjaftueshme për qeverinë, pasi ambicia është për trefishim të vlerës. Synimi im është të ngjitemi në 2, në 2.5, në 3, në 4 miliard. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, Kryeministri Edi Rama rëndësi i kushtoi krijimit të dhomës ekonomike kombëtare, e cila bashkon të gjitha shoqatat e biznesit në një të vetme. Pa diskutim, dhoma ekonomike kombëtare do të jetë mundësi e re për të informuar, për të mbështetur, për të asistuar, për të ndihmuar dhe do të jetë një interlokutor i rëndësishëm në këtë proces. I pranishëm në mbledhje, Ministri i Financave Ervin Metë njoftoi se javën tjetër mirantohen kushtet e garancisë sovrane për fasonerinë, ku shteti del garant për 70% të vlerës së saj. Pra po flasim për garanci që mbulon rreth 70% marrjen e kredive nga sistemi bankar për një marsh 1.5 apo 2% për një grace period rreth 9 muaj, dhe që besojmë qoftë për pjesën e investimeve, qoftë për pjesën e lëndës parë që ka pasur nevojë sektorit, do të jetë ndihmuese. Për te i fasonerisë e cila ka pasur shumë humbje për shkak të kursit të këmbimit, ministri sqaroi se një tjetër plan masash do të bëhet publik për të rritur kredin për të gjithë ekonominë. Pritet të dalim me një plan të përbashkët për nxitjen e kreditimit, me qëllim që bashkarisht, pra qeveri dhe Bankë Shqipërisë, bashkë me sektorin bankar, të mundet të marrim masa për nxitjen e kreditimit. Guvernatori Gencsej, koteksa tha se kredia është rritur me 10%, vuri theksin tek antarësimi i vendit në SEPA. Për ne si Bankë Qendrore është shumë e rëndësishme që të pranohemi në SEPA, Shqipëria të pranohet në SEPA, sepse do të përfitojnë gjithë individët dhe bizneset, do të kishim sisteme vërtet moderne të pagesave dhe kjo do të ndihmonte gjithë tregun. Ndër të tjera, në këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar Ekonomik u diskutua edhe rritja e pagave në sektorin shtetëror, rishikimi i tatimit të mbi rrogat, si dhe fokusi që duhet i kushtohet kualifikimit të punonjësve.